Ata janë 6, nuk janë një band muzikore, as parti politike, por komedian. Prej gati 2 vitesh tashmë, ata argëtojnë me humorin e tyre kryeqytetin dhe jo vetëm. Timoleon Gjikopolli, Besnik Mustafaj, Mario Shitkaj, Denis Taullaj, Panajot Vasili dhe Ernest Manaj dalin në skenë çdo muaj, ditën e njëjtë, në atë që e kanë pagëzuar si Comedy Thursday. Pse të njëjtën, kjo akoma mbetet një mister. Por në njërë nga këto të njëjtë, në shfaqjen e tyre më të fundit, unë isha aty për të biseduar me ta pas shfaqjes, për të mësuar më shumë rreth stand-upit dhe komedisë që është kthyer tashmë në një trend në Tiranë. Comedy Thursday nisi si një show i vetëm me 20 njerëz të një lokal në Tiranë, të Hana. Dhe pastaj thash, o plak, është pak si shumë të bëj çdo muaj nga 20 minuta material, gjysore material të ri. Kështu që ika te Mario i parë, i thash, o vlla, të lutem të më bashkohesh te kjo gjë. Mario tha jo. Dua lek, tha, unë lek s'kisha kokër lek. I thash të t'jap 5000 lek dhe Mario tha jo. Bëjmë për 5000 lek të gjëra. Edhe ju luta derisa pranoj. Pastaj shkova te Besi. Besi ishte i zënë me ca gjëra të tjera. Janë këta të rinë. Janë këta që piku i karrierës së tyre është andale. Ka dhe pak më keq. Ernesti nuk u fute, andale, jo se s'donte, po thjesht nuk do të dalin abuzit të rri me njerëz në moshën e vet, se ka kështu. Do të rri vetëm adoleshent. Ore, ka kontrolluar njëri atë çka ka këtë fiksimin me adoleshentët, se është pak shqetësuese. Ja, kam gjua që është grua e mirë. Thjesht donte Leo të bënte stand-up, bëri stand-up, mori Marion, mori Denisin, mori Ernestin, mori mua, dhe u mblodhën të mori Panajotin dhe ja ku jemi sot. Avengers dhe komedisë së keqe. Të gjithë kemi dashur secili me vete të bënim stand-up një moment në jetë. Po Leo ja na mblodhi në Comedy Thursday me Leo ja kishte një vizion dhe ja. Dalin këta që të qohu e mverë. Direkt të enveri e mbajmë, i kërkojmë ndihmë e enverit. E imagjino që qohet e enveri, qa po ndodhë? Qa po na fusin gjinia as një anës e këta? Gjinia as një anës, si se kësha menduar më parë unë atë. Më në fund e gjeta vetën. Nuk është e vështirë të bësh komedi në Shqipëri, e vështirë është të bësh komedi. Ne, në përgjithësi. Ka kuptim apo s'ka kuptim? Ka. Vlen të përmendet fakti që është ora 12 e çereke natës dhe ne sa mbaruam shumë. Të largohet jashtë, nuk po e them ku se ndonjëherë fansat e çmendur të ndjekin dhe të vrasin. Nuk mund ta bëj këtë gjë edhe e di që ai sot do qaj si është e sigurt. Ai që është kështu vlonjat me ndjenja. Një tjetër vlonjat me ndjenja është edhe ajo Amberi Big Brother. Është e vështirë, thjesht stand-upi në përgjithësi është i vështirë. Komedia në Shqipëri është ku ti se kemi shumë të vështirë, në fakt është e vërtetë. Për momentin se kemi të vështirë. Po ecën shumë mirë, Po ecën shumë mirë. Me kalimin e kohës. Kështu që është kushdo mund të dalë dhe ta bëj këtë gjë. Po Mario për Përveç shembull. nesh. Mario del dhe bën këtë gjë shpesh, edhe ne nuk e kuptojmë se si ka kurajon dhe del akoma. Rëndësi ka t'jesh vetvetja. Ka shkisa dele që pa besueshme domethënë. Merr kurajon dhe flet gjysmore për herë. Ja mos e fola më pak sa era dhe 40 minuta. Mirë. 40 minuta ba? Okej, mos e bëjmë për ju të dy këtë. Me ushqimet e kam lënë Betinelli në shfare. Kam një paka me oriz aty në shtëpi, që e shikoj për ditë. Ajo është blerë që në 2021-shin. E ka marruar qëllimin pse e ka marrë. E gjithmonë që e shikoj, s'është dita. Edhe më krimi i madh është që unë kam bërë oriz dhe herë të tjera në sy të tij, domethënë. I qëndrojmë shumë asaj që shkruajmë, po plus shtojmë edhe gjërat momentit, si reagon publiku apo ç'mund të na vinë në mendje për momentin, po ama e kemi një skaletë të qartë se çfarë do themi apo 90% është çka ke shkruar. Pastaj 10% mund të jetë kështu
e shef që po qesh dikush pak më shumë te një humor edhe ti e vazhdon, e bën edhe një herë kështu si me ca fjalë të ndryshme, e bën kështu sikur. Po edhe kur bëjmë sikur na vin gjëra në moment, që bëjmë kështu, po sikur të thoja këtë, janë të shkruara të tëra. Ashtu bën ti ore. 90% janë të shkruara. Se je njëri falso. Po, shumicën e kemi të shkruar. Festianët këtej Struar që ndishte një çull me vrapë edhe ndishte dhe i thoshte ti je shefi i temu. Edhe ai i thoshte po me unë jam, i thoshte. Edhe shikoj këtë me gjeste, fillon dhe kështu duke sikur po e shante nga fisi, sikur ishte gati ta vrarë, edhe ndërkohë kur dëgjoj me sound që thjesht mashtrues. Ti më the që do marr tablet falas. E o qesh një bobë ministre kjo pa. Në fakt, besit i ka ndodhur më shumë. Më ka ndodhur që në një sallë plot me njerëz kam patur heshtje totale kështu me. Po se Bezi ka bërë dhe ca gjëra të tjera. Dhe kur dështon humori në sallë është gjëja më e keqe që mund të ndodhë në jetë. Mua më kanë vdekur prindrit në një aksident. Edhe nuk kam qarë aq shumë se sa kur kam dështuar në skenë, po ama të ndërton ajo, të ngresi njeri ajo. Ka drejt. Ai dështimi të forcon vërtet ore, disa i fort të bësh. Ka të drejt, hiq çdo idiotlik që tha për prindrit e për që mos shaj, hiq të tëra këto për pjesën që të forcon ka shumë drejt. Domethënë, është shumë e vështirë të dalësh në skenë dhe të thuash një gjë, le që kur i mendojmë këto gjëra dhe i shkruajmë, bëjmë dhe ne edhe i përsërisim në shtëpi kështu si. Mendojmë që do funksionojë kjo gjë. Edhe ke në një humor që tha, kjo batuta do i shkatroj fare, kjo do funksionoj, këtu do meken njerëzit dhe ti e thua s'ken më aq qef atë dhe janë arrin të shohim kështu, po më. Edhe ti kështu po tani ajo që ti mendon që do funksionojë më shumë ajo del më grop nga të tjera. Ajo del më grop nga të tëra. Është shumë e vështirë. Pas ti farkoje e shijon atë dështimin. Kjo është nga gjërat më të vështira është kjo që të dalë keq një batutë edhe të duhet mëndërisht ta kalosh të gjën aty në moment, ndërkohë që po flet për gjën tjetër se nuk mund të rish pa volur. Nuk e di, është po shumë. Një nga gjërat më të vështira është të punosh me njerë. Po edhe kjo. Po edhe komedia nuk të tregosh njerëzve si ndihesh. Është do të thotë po sa që ke sa ti shu agent imobiliar. Përveç se nuk e ke atë foton të 21-shi kështu. Po është aty. Janë kryesisht shakate që janë kështu gjithë përfshirëse, që po thuaj se gjitha audienca e di për çfarë je duke folur, domethënë, nuk është një që është si e jotja si eksperiencë, domethënë, po thuaj se të gjithë e kanë përjetuar. Nëse ti flet e them, ku di unë isha në avion apo isha në autobus, më ndodhi kjo, gjithë e kanë ndodhur nga gjë. Në momentin që ti flet një gjë që ata asocion direkt me eksperiencën e tyre, edhe të gjithë përfshihen dhe qeshin, ajo t'i jep goxha. Po më e bukur është edhe kur bën një shaka për cilin ishte goxha i sigurt, edhe nuk qeshin. Unë për shembull na fol pak për ty. Mario nuk e kuptoi pyetjen, po zero. Po një nga gjërat nëse është kështu si klishe kjo, po një nga gjërat më të bukura është kjo, domethënë ti punon ke gjithë muajin që mendon për këtë gjën, edhe kur godet në një shaka nga këto që qeshe gjithë salla, se është shumë e rrallë qeshe gjithë salla, domethënë do qeshin 150 veta, 150 të tjerë do të shohin kështu të çuditshëm, më shumë e rrallë të ketë një nga këto humoret që meket e gjithë salla. Ato është nga gjërat më super që mund të ndodhi si komedia. Kur qeshin njerëzit edhe duar trokasin, edhe duar trokasin, edhe qeshin duar trokasin është orgazm. Por asnjëra ne s'është akoma komedian tamam. Normal që jo. Po, jemi drejt asaj rruge. Me punë. Ore, unë e kam përdore, i thash. Po jo, unë e kam krah, tha. Ore, je i sigurt po flasin për të njëjtin Roani, thash. Roani, tha. Se më kishte humbur dhe marsupja që kanë ta. Mirë po e gjeta rrugës, tha. Po, ore arsye ka për herë për të ofendove, po ofendove. Thjesht di si është puna, ne kur nxjerrim klipe në Instagram, ne
E bëjmë atë sinqerisht vetëm se duhet. Duhet që ku diun ta shohë dikush tjetër, të shkosh te telefoni dikush që se ka iden, ke marrë shumë ndjekës nga... Mos u justifiko kot. Jo, nuk po justifikon. Çdo gjë humori ka, po bëre humor është e sigurt që një pjesë do ofendohet. Po për te kësaj e kam fjalën. Ne postojmë gjëra në Instagram vetëm se duhet, se kështu janë gjëra, duhet të të kapi algoritmi, duhet të hapet faqja, duhet të përhapet kjo gjëja që bëjmë. Po sinqerisht me qef nuk e kam fare, se një gjë që këtu ai klipi që po flet ti kur ishim në sken, ajo vrau ishte super batut, e gjitha audienca u knaq, kishte çfarë po bën mo. E gjitha audienca u knaq, kishte shumë gjysmë mesazhe ishte me goca, nuk ofendua askush, nuk erdhi asnjë mesazh nga audienca që ishte këtu. Pastaj e poston në Instagram dhe është një klip i nxjerr komplet jashtë konteksti. Edhe normalisht sociale gjithmonë ka, po shiko, sidoq të jetë prap humori e ka këtë që duhet të jetë pak i egër dhe pak ofendues. Po ofendove një pjesë siç mund të ofendosh ka të dy për shembull që e meritojnë. Nuk bën dot humor, por mos ishin çik i egër apo një çik agresiv apo gjithmonë do ketë një pjesë që ofendohet, po. Është edhe kjo që ofendohen kështu me e zgjedhin ku të ofendohen. Nuk i ofendon një shaka, po i ofendon një shaka tjetër. Tashi o ofendohen me të gjitha o me asnjë. Ti fole për bebe që po vdesin, ishte lot ajo batuta, po ti fole për gratë, jo, mos fol për, e kupton? Pra zgjedhin për çfarë. Nëse nuk ka rëndësi. Rëndësi ka që unë të gjithë këtyre njerëzve që komentojnë te këto videot që ofendohen, thjesht i them, shiko, hajde te stand-upi dhe shife edhe vetë nga afër se do jetë është komplet ndryshe atmosfera. Edhe nëse ka ndonjë batut që je pak kështu që se dia më pëlqeu kjo, kur ndjen 300 veta rreth rrotull që qeshin, është të merr ajo e qeshur ato. Dhe unë do lexoj më shumë. Sepse ka të drejtë në fakt, se unë kam shumë kohë që nuk lexoj dhe më vjen të shumë zor kur ulemi në tavolinë me njerëz dhe më pyet në një shoqë e saj, kush është libri i fundit që ti ke lexuar dhe unë pa pikturë i them Djem te rrugës Pal. Për fat të keq nuk ka alternativë tjetër për momentin. Që është vërtet keq se duhet. E mira do ishte të kishte disa opsione, se dhe ashtu rritet më shumë audienca, rritet më shumë arti, stand-upit të rrë. Po... Ka, se si mi vetëm ne të shi, po. S'ka opsione të tjera. Po ka, o si s'ka, po kjo. Shëmbull. Po ka lokale plot që bëjnë stand-up, nuk është edhe ka njerëz të tjerë që bëjnë stand-up, nuk është mi vetëm ne. Nuk i përmendim. Po që jemi shumë grateful që është rritur kaq shumë. E pra jemi grateful. Jemi shumë mirënjohës. Jemi shumë mirënjohës që është rritur kaq shumë. Edhe nuk e di, domethënë është edhe kështu si surreale se nisi poshtë te tuneli, poshtë me kështu me jalla i bënim dot 50 veta apo jo, tashi po nxjerrim sold out çdo event, atë është pak kështu. Është edhe pak overwhelming, kështu nuk e dim domethënë. Vin njerëz, sot për shembull, për fat të keq lam ca njerëz jashtë nga se ishte shumë radhë e madhe, nuk u futën dot të tërë. Është bërë pak kështu si, po ne jemi shumë mirë. Nuk është po e bëjmë si lëvizje letrare apo artistike apo thjesht. Kish po e shijojmë domethënë. Ama andi sigur. Ku të shkoj, le të shkoj. Çmer telefonat, I am coming se o vllat të nuhata që kur more kthesën. Qëke në shërakut nuhata, hajde, kam zbritur. Louis C.K. Po, Patrice O'Neill. Norm MacDonald. Këto janë treshja e... Këtu rajmë të tërë. Ti më leon. Të zjata dhe mikrofon, e dia që të thoi, edhe ta zjata mikrofon. S'kam në një kështu, thjesht, do në këta që bëjnë këtë, ka marrë kjo rjedha e këtyre dreq, e crowdworkut, që bëjnë këto... Pse, o s'keti me, dhe ta bëjnë? Po e bëjnë, po duket pak shumë si çip, ku t'jon. Po jo, pse, më duket shumë në rregull. Nuk kam. Do më njerëzit që shtiren, njerëzit e shtirur i urej gënjeshtarët. Sa ata më bëjnë overwhelming. Këta që bëjnë shumë personazhe që... Se stand-upi këtë ka që duhet jesh vetvetja në... Pastaj se bën crowd work, apo se bën material
Jo, përveç Të dyja funksionojnë. përveç Panajotit, unë për vetë s'kam asnjë komedi. Aq urrë. Sheri fundit, zënka fundit ishte pse nuk më flet ti mua gjatë seksit. Pse çfarë do të the? Çfarë do të them gjatë seksit? Po jo, po më thuaj ç'a ke në mendje. Ti nuk do ta dish ç'a kam unë në mendje gjatë seksit. Po të shfamo, se s'më ka njohur një njeri të beton. Tash, ky është Besi, shoku im. Besi ka një podcast që quhet Besi dhe Andi Podcast. Unë kam shkuar te podcasti Besit dhe mua vetëm një herë më kanë njohur në publik dhe më kanë njohur nga podcasti Besit që ka 300 views. Dhe më njoh njëri në aeroport, ai që më kontrolloi pasaportën dhe tha, o vlla, mos ke dalë te podcasti, dhe u thash si ka mundësi nga çdo gjë e mundshme që mund të më njohë nga kjo. Nuk mua s'më ka njohur askush, nuk e di çfarë fame po flet. Nuk e di çunat, mos ka në eksperiencë tjetër. Nuk ka, Këmbë robi domethënë. Nuk ka, më ka rënë kjo fama nuk ekziston me fama e personazheve. Mua më bëjnë bira falas. Sa herë që më... Unë. Mua. Jo, të bëj unë ty bira falas. Jo ti bre, po ti më njeh, domethënë njerëzit që kanë qenë për shfaqje. Ti ke bërë atë atje në një shot. Kjo ky përfitoka nga domethënë ky është zeniti që kemi arritur që kemi marrë bira falas. Maja e famës. Kërko zenitin në dikshioneri. Isha në një takim para ca ditësh, edhe eci okej. Po isha në një bar ku banaku ne kishte shumë të lartë. Hiq një dorë. Hiq dorë. Dhe jo tek ne. Mos e provoj, ja. Pse ti? Ç'është e vërteta, domethënë përveç kështu një 5 njerëzve që kanë interes të provojnë dhe ata stand-up, që na shkruajnë ndonjëherë her pas here dhe vinë dhe bëjmë dhe ca net me open mic ne dhe ky është Denisi, miku ynë. Bëjmë dhe ca, edhe ky i ri është në stand-up. Nëse përveç një 5 njerëzve që na shkruajnë e duan të vinë dhe tek këto netët e open mic-ut, nuk s'kemi parë fare interes nga komediantë të rinj. Robi, për shembull, çfarë po thua, çfarë këshill do të japë të rinjve që po nuk ka të rinj që duan të bëjnë stand-up që të japun këshill Ka, po s'ka, është të gjë. Këshilla është, hajde dhe interesohu dhe shif edhe stand-up tërkohën, edhe nëse e ke vërtet pasion e dëshirë, na u bë rodhe edhe ne, siç u bëra unë rodhe Besit edhe Denisit, edhe siç u bë Mario Denisit, ku diun. Edhe kështu funksionon kjo gjëja se Vetëm shkruaj. Edhe shkruaj tërkohën. Edhe gjej një punë tjetër që. Biri penës. Me që ishim të racistët, personi i radhës që do vi shumë racist. Po, ma dhe ju rrenë Kosovarë, dhe shto, do doja që Serbia të kështë fituar. Panajotër, seriozisht. Këtë dipë se është i këtio, po të në shanë gjitha racat e tjera, është zezakët. Shkon çdo fundjavë ande nga gabi e bën kështu si kolonizatorë. Po. Mi jep një erzat.